Të vishesh në përbot duke përdorur simbolet shqiptare, ky është thelbi i një nisme të krijuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga disa shqiptarë të cilët i promovojnë ato. E quajtur Shqipful, ajo synon që shqiptarët kudo që ndodhen të mbajnë me krenari dhe dashuri veshjet apo produktet që i pasqyrojnë ato, një kombinim i traditës me modernen për të cilën do të na flas tani, kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dy bashkëthemeluesit e kësaj sipërmarrje, Rudina Kopo dhe Alban Selami. Përshëndetje Rudina, përshëndetje Alban, faleminderit që jeni me mua në këtë intervistë për të folur më shumë për këtë nisme që u keni ndërmarrë, të visheni shqip edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumë faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Përse e ndërmorët një sipërmarrje të tillë? Po, përpara se ta fillonim, kur përkërkoja për produkte shqiptare online, vura re që nuk kishte asnjë gjë përveç se bluzet klasike me shqiponjën edhe kuqe zi. Edhe ajo që më kishte në mendje ishte që kultura dhe historia shqiptare është shumë e pasur se thjesht flamuri jon sa do i bukur është. Edhe ideja që kishim ishte që të sillnim sa më shumë tematika të ndryshme ka historia dhe kultura shqiptare. Për më tepër, duke pasur parasysh që shumë vite më parë, kur edhe Albania është vendosur në Amerikë, nuk ka pasur kaq shumë mundësi për të aksesuar se çfarë është duke ndodhur në Shqipëri për shqiptarët kudo në përbot. Dhe ajo që ndodh sidomos me gjeneratën e fëmijëve është që fillon humbet gjuha, humbet historia, humbet kultura, edhe shumë shpejt çdo individ gjendet kështu në mes të një krize identitare. Edhe për këtë arsye është e rëndësishme që të kujtohemi çdo ditë kush jemi dhe nga vimë, nëse duam që të kemi sukses dhe në të ardhmen edhe të dim ku po shkojmë. Edhe për këtë arsye ishte e rëndësishme që mos kemi thjesht atë bluzën tipike që tregon flamurin ton, por të dim më shumë mbi kush është Gjergj Kastrioti, kush është Bretresh Teuta, kush kanë qenë ilirët, kush kanë qenë pararësit tan, dhe donim diçka që të mos e tregoje vetëm kur kishte festa kombëtare apo kur luante kombëtarja e futbollit dhe kjo pasuri nëpër media, por pse jo çdo ditë? Çdo ditë ne jemi shqiptarë, çdo ditë ne flasim shqip. Dhe konkretisht çfarë përmban, le të themi, çfarë keni krijuar ju? Janë veshje që përmbajnë që kanë simbole të ndryshme shqiptare, kombëtare? Çfarë? Po. Si fillim e filluam më tepër me bluzat, pasi ajo është pjesa kryesore që dikush mban dhe që e ndron më shpesh, pra që ti mund ta veshësh çdo ditë. Pastaj kemi gota. Nëse keni diçka mund të na i tregoni, se ne pasqyruam diçka me disa foto, por nëse keni diçka tjetër, po patjetër, mund të na i tregoni. Nëse i keni aty, i keni për lehtësi mund t'i merrni. Kemi një seri shumë gjatë produktesh më fakt, tani kemi mbi 220 produkte të ndryshme. Dani do të regoj disa nga... Ja, kemi dhe ne disa në fakt që kemi marrë nga faqja juaj, le të themi, ku ne morëm dhe këtë informacion, këto ajat tuajat. Po. Albani Vosiel dhe... Kjo është një kapele me siluetën e... Simbolin e Kastriotëve. Në fakt është me siluetën e helmetës të Gjergj Kastriotit. Kemi një shpatë e cila është bërë me dorë, që është hapse letra. Hapse letra, zonë është nuk është është tamam shpatë e madhe, diçka e vogël. Pastaj ka dhe pendants që përdoren si keychain ose si varse. Dohon produktet janë të shumta, kemi pothuajse ku gjen, ku mund të gjen shqiptarët ato produkte? Janë në dyqane të posaçme, në dyqane ku ka produkte të ndryshme janë edhe këto diku, pra si mund të blihen? Online apo shesin online? Online, online. Çdo gjë që shikohet te websajti jonë është krijuar nga ne, dohon është e bërë nga artist shqiptar. Gjithashtu edhe nga Rudina, Rudina është një prej artistëve. Edhe vetëm aty blien. Nuk kemi një dyqan fizik, sepse ne në fakt e duam shumë Shqipërinë dhe her pas here vim në Shqipëri, pra jemi në lëvizje gjatë gjithë kohës, dhe fakti që jemi në lëvizje nuk mund të jemi vetëm në një vend, dhe për këtë lehtësi ne kemi vendosur që ta kemi atë vetëm online për momentin, dhe kushdo mund të hyjë në www.shqipful.com dhe aty gjen çdo produkt tonin, blerja shumë e lehtë, pasi porositni, ju vjen një email me një numër gjurmimi që ta shikoni. Po, është procedura e njëjtë pastaj, sikurse blejmë produktet të tjera. Në fakt shumë interesante sepse unë për shkak nuk e dija që ekzistonte një
një faqe tillë ku mund të duhej kjo bisedë, ndoshta edhe për shumë të tjerë që e dëgjojnë në këto momente, të dinë që është një faqe tillë ku mund të porositin online produkte të tilla me simbole shqiptare. Prej sa kohësh ekziston? E kemi themeluar në 2018, kështu që po thuaj se po shkojmë 5 vite tani. Si kanë qenë blerjet, kërkesa, trendi, ka dëshirë shqiptarët të kenë të blejnë, dhe nga cilat vende të rrihen më shumë? Shtetet Bashkuara janë numër 1, pastaj Zvicra dhe Gjermania janë vendet e dyta ose të treta, por në fakt kemi shitur produkte në gjithë botën. Për shembull kemi shitur në Zelandën e Re, kemi shitur në Taiwan, kemi shitur në Japoni. Në Japoni kemi shitur në Afrikën e Jugut, në Brazil, në Argentinë, kështu që Po nga Shqipëria ka që duan të mbajnë pavarësisht se janë në Shqipëri të vishën me veshje të tilla që kanë simbole, ka edhe nga Shqipëria. Ka sepse dohen edhe produktet tona janë shumë të veçanta, edhe nuk janë produkte që mund t'i veshësh domun pa që nevoja që të dukesh si si një patriot i tekur, edhe duan është diçka shumë cool, shumë e veçantë. Disa për produkteve që ne kemi janë edhe pak humoristike, sepse ne punojmë me artistë shqiptar të ndryshëm. Duke qenë se motoja jonë është ne të gjithë, pavarësisht se jemi shqiptar, kemi karaktere të ndryshme, vim nga treva të ndryshme shqiptare, dhe për këtë arsye duam që çdo kush të përfaqësohet me dizajnin, me atë gjën që është duke veshur. Dhe nuk kemi vetëm linjën, po themi që je shumë patriot, po kemi edhe linjën, hej, ajt të qeshim pak me disa gjëra, ose të jemi të krijojmë uralidhse ndërmjet gjuhës me shqiptar për shembull të Maqedonisë apo me shqiptar arbëresh të Italisë. Pra, produktet tona nuk janë vetëm ato që ti vesh kur vjen 28-29 nëntori, apo kur ndodh një ndeshje futbolli në rang. Po, ka dhe të huaj? Ka të huaj që i blejnë? Po. Blejnë për veten e tyre, por gjithashtu blejnë dhe sepse janë të martuar me shqiptar ose kanë një shokë. Pra, që kanë një lidhje, le themi. Kanë një lidhje me Shqipërinë. Që kanë jetuar në Shqipëri, edhe domthon kur janë kthyer pastaj në Amerikë ose kudo që jetojnë, blejnë sepse duan të kenë një kujtim nga vendi i cilin kanë jetuar. Po, madje njohim edhe të huaj të cilët jetojnë në Shqipëri dhe kanë komunitete aty, për shembull, së fundmi kemi zbuluar që ka një komunitet goxha të madh amerikan në Sarand, gjë që ne nuk e dinim më parë, dhe zbuluam për një kliente që vendosi të binte diçka nga ne, apo zbuluam që ka profesionistë ndryshëm që vinë në Shqipëri dhe jetojnë dhe dashurohen me Shqipërinë. Për shembull, kohët e fundit kemi rënë kontakt me një arkeologe britanike, që ajo është vendosur në Durrës për disa studime dhe zbulime arkeologjike dhe është dashuruar me Shqipërinë dhe tani jeton aty. Kështu që dëgjojmë shumë histori interesante, krijojmë shumë lidhje të bukura, edhe produktet tona shkojnë diku gjithandej, madje kemi parë shqiptar edhe nëpër aeroporte, duke veshur produktet tona dhe aty. Hej, shqiptar. Ka qenë shumë e bukur e gjitha. Po, ka pra 2018, këtë vit bëhen 5 vjet që ju e keni këtë faqe, le të themi. Si ka qenë trendi i kërkesave? Çdo ditë më shumë apo ka pasur edhe një rënje? Si mund ta konsiderojmë? Çdo ditë më shumë. Çdo ditë më shumë. Biles pandemia luajti një rol shumë të rëndësishëm sepse i bëri njerëzit që të blejnë më shumë online dhe aty patën një rritje edhe më të madhe. Sa më shumë njerëz doan e zbulojnë kompaninë tonë, aq më shumë blejnë dhe është diçka që vazhdon e rritet, kupton. Plus që të gjithë ata që kanë blerë një herë nga ne, kthehen përsëri, herën e dytë nuk blejnë vetëm për veten e tyre, po ndoshta blejnë për gjithë familjen, për gjithë kushërinë, e pastaj kushërinë të tyre blejnë për gjithë kushërinë, dhe kështu që gjithmonë e më shumë ka më shumë njerëz që vizitojnë faqen. Po, pra le të themi janë veshje, bluzë, fustane edhe aksesor. Kryesisht ato përmban. Që nga shumë e gjatë në fakt të rësia e gjërave që ne shesim, që nga kapelet, nga varset, nga gotat, filxhanët, nga batanijet, nga jastëkët, nga këto pendant pra varset, nga shishet e ujit, kasat e telefonave, çdo gjë që ti mund mendosh, madje ka shumë shqiptarë që na vinë me ide dhe thonë, hej, a mund ta bëni këtë gjën? E shikojmë edhe së shpejti nëse mundemi e sjellim. Pa, që nga paska goxha alarmishmëri. Mirë, Rudina Alban,
Ndjes, ju falenderoj shumë dhe uroj shumë suksese për këtë sipërmarrje që ju keni ndërmarrë. Sigurisht që ky është një biznes, por është një biznes që ka një thel patriotik. Ka një, le të themi, diçka të veçantë në llojin e tij dhe në mënyrën se si ai funksionon dhe çfarë qëllimi përcjell. Ju falenderoj shumë. Shumë faleminderit gjithashtu. Dhe sukses uroj.